Allahu subhanahu wa ta taala ka dërguar të gjithë të dërguarit dhe të gjithë këta të dërguar kanë lajmëruar popujt e tyre për ditën e gjykimit. Të gjitha librat që i ka zbritur Allahu subhanahu wa ta taala tregojnë për ditën e gjykimit. Duke marr çësht tek Nuh alayhis salam që është i dërguari i parë. Duke i thënë popullit vet, i thotë: "Wallahu ambatakum min al-ardh nabata." thumma yu'idu thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja Allahu subhanahu ju krijoi ju prej toke edhe ju bëri të jetoni edhe pastaj ju në të do të ktheheni edhe prej asaj Allahu ka për t'ju ringjall pra nuh alayhis salam lajmëron popullin e tij për ditën e gjykimit ibrahim alayhis salam kërkoi prej Allahut subhanahu wa taala argument për i ngjallin. Edhe Allahu subhanahu wa taala urdhroi Ibrahimin alayhis salam që të merrte disa zogj të coptonte, edhe mbasi ato të kishin ngordhur, pra ato zogj ti thërrista ato, edhe Ibrahimi alayhis salam veproi kështu, edhe ato fluturuan të gjalla. Allahu subhanahu wa taala i tregoi Ibrahimit alayhis salam se kështu ne do të ringjallim njerëzit ditën e gjykimit. Ibrahimi alayhis salam në lutjen e tij që ka bërë Allahu subhanahu wa taala, thotë Rabbi gëfirli li vali deje wa li lë mu'minin e jo me e kumë lë hisap. O zote i më falë mu, fali për indrit e mi në ditën që ne do t'japim logari. Muhammedi sallallahu aleyhu sallam e ka parë le mruar poplën e ti. Bile thirja e pegamerit sallallahu aleyhu sallam meke, kur i thëftoj kurejshet, të adhatsilit, adhuronin idhujt, që nuk besonin ditën e gjykimit, Çështjet e para që i ftoi pejgamberi Alaihis salam ishte të besonin Allahun, ta njohonin atot njët vetëm pa shok, edhe të besonin ditën që do të dalin para Allahut ditën e gjykimit. E të gjithë pejgamberët e Allahut subhanehu te ala kanë parajmëruar popullin e tyre për këtë ditë madhështore, pra për ditën e gjykimit.